E dinit, kikirikët parandalojnë humbjen e kujtesës. A e dinit se kikirikët përmbajnë më shumë antioksidantë se karotat dhe mollët? Kikirikët janë të pasur me kalcium, që ndihmon në forcimin e kockave dhe hekur që ndihmon kundër anemisë. Vetit shëndetësore të tyre. Kikirikët përmbajnë sasi të mëdha proteinash, gjë që e bën atë një ushqim të preferuar të atyre që merren me bodybuilding, si dhe ata që janë të dobët dhe nën peshë. Kikirikët janë një burim i mirë i koenzimës Q10, e cila mbron zemrën gjatë periudhës së mungesës së oksigjenit. Për shembull, në përlartësira, si dhe ndihmon arteriet e bllokuara. Kikirikët kanë më shumë antioksidantë se manaferat dhe luleshtrydhet dhe janë shumë të pasur me antioksidantë se mollët, karotat apo panxhari. Kikirikët pa krip ndihmojnë arteriet e zemrës. 1/4 e filxhanit me kikirik përmban yndyrna të pangopura, aq sa një lugë gjelle vajulliri, të cilat ndihmojnë në uljen e kolesterolit në gjak. Përmbajtja e lartë e kikirikëve me niacin ndihmon në shërimin e qelizave të dëmtuara të sëmundjes Alzheimer dhe problemeve të moshës. Kikirikët përmbajnë vitamin E, një antioksidant i fuqishëm që ka treguar se redukton ndjeshëm rrezikun e kancerit dhe sëmundjeve kardiovaskulare. Kikirikët përmbajnë shumë hekur, element thelbësor për funksionimin e duhur të qelizave të kuqe të gjakut. Ato janë të pasur me kalcium që ndihmon në forcimin e kockave. Studimet tregojnë se duke shtuar qoftë shumë pak kikirik në dietën tuaj të përditshme, mund të zvogëloni LDL-n, kolesterolin e keq me 14%. Kikirikët përmbajnë fibra që ndihmojnë për të ulur rrezikun e kancerit të zorrës së trashë. Ata gjithashtu ndihmojnë për të përshpejtuar rritjen e hormoneve maskullore dhe femërore. Individët me probleme veshkash ose fshikzën e tëmthit duhet të shmangin kikirikët, sepse ato përmbajnë sasi të mjaftueshme oksalatesh, të cilat mund të kristalizohen dhe të shkaktojnë probleme shëndetësore. Individët me probleme me tiroiden mund të shmangin kikirikët, sepse përmbajnë goitrogens, që ndërhyjnë në funksionimin e gjendrës tiroide. Një studim i ri ka arritur në rezultatin se duhet bërë kundërta, pasi shmangja e plotë e alergjenëve të kikirikëve nga dieta e fëmijëve të vegjël e bën organizmin më të dobët dhe rrit shanset e alergjisë në moshë të rritur. Për vite me radhë, prindrit janë përpjekur me të gjitha mënyrat për të shmangur kikirikët nga dieta e fëmijëve, me shpresën se ata do të shfaqin alergji prej kikirikëve në moshë të rritur. Duhet të dimë që njerëz të ndryshëm kanë shqetësime prej kikirikëve, sepse u japin alergji. Është me të vërtet një shqetësim i vazhdueshëm për prindrit e fëmijëve me alergji nga kikirikët, të cilët në çdo moment mund të jenë në rrezik jete. Tani një studim i ri ka ngritur hipotezën se duke prezantuar kikirikët në dietën e fëmijëve pa mbushur 1 vjeç, ata zhvillojnë imunitet ndaj përbërësit që shkakton reaksion. Studiuesit paralajmërojnë prindrit, sidomos ata që kanë alergji nga kikirikët, t'u bëjnë fëmijëve analiza për të vërtetuar se fëmia nuk do të ketë reaksion nga kikirikët, përpara se të fillojnë dietën.